bro në jetë është që të kesh dëshirë për dije, dashuri, për ulësi dhe mbi të gjitha për virtytin më të bukur që mund të ketë një njeri, mirënjohjen. Qofsh e lumtur dhe mbi të gjitha, ajo që dua shumë në jetën time që ti ta zbatosh është fjala e mirë. Sepse babi në gjithë karrierën e vet, para se të jem një artist i mirë, kam dashur të jem një njeri i mirë. Lajkës time uroj që të jetë mbi të gjitha në jetë të bëhesh një njeri i mirë dhe kujdes çfarë bën në jetë sepse në fund të ditës ti je vajza e Bes Kallakut. Bravo! Shumë urime për Lajkën, shumë urime për ty, shumë urime për ty.